Pekini kontrollon pothuajse gjithë detin e Kinës Jugore dhe pretendon se ka sovranitet të pakundërshtueshëm mbi ujrat ku zhvillohen gati 2/3 e tregtisë botërore dhe pjesën më të madhe të burimeve të energjisë në treg. Washingtoni shqetësohet se nëse Kina lejohet të përsaktoj një zonë të re të mbizotrimit gjeopolitik, ajo do të destabilizoj Azinë dhe botën. Pekini ka akuzuar Washingtonin për shkallëzim të qëllimshëm tensionesh, duke zhvilluar stërvitje të mëdha ushtarake dhe duke vendosur anije shtesë luftarake në territorin detar të diskutueshëm. Shtetet e Bashkuara duan ta bindin Kinën se është në interesin e saj të përdorë shtetin ligjor për të ndjekur qëllimet e tij. Por admirali në pension James Stavridis thotë se vizionet e kundërta mund të sjellin konflikt të paqëllimshëm. Të dyja palët për fatkeqësi mund të bëjnë gabime në llogaritje. Shtetet e Bashkuara mund të besojnë se ata mund të ushtrojnë shumë trysni vazhdimisht dhe Kina nuk do të kundërpërgjigjet ushtarakisht. Kina nga ana tjetër mund të besojë se Shtetet e Bashkuara do të tërhiqeshin nëse Kina do të ishte e para që të godiste, thot ish komandanti i lartë i NATO-s. Deri në vitin 2034, Kina mund t'ua kaloj Shteteve të Bashkuara në sektorët kritik të sigurisë kibernetike dhe krijimin e instrumentave të përparuara kibernetik. Kina po bëhet gjithashtu më nacionaliste, thot admirali Stavridis. Paqëndrueshmëria gjeostrategjike po përhapet edhe në pjesë të tjera të Azisë. Megjithatë, ka zona ku superfuqit mund të kërkojnë bashkëpunim, thot zoti Stavridis. The US and China together. Shtetet e Bashkuara dhe Kina janë të vetmet që të marra së bashku mund të ndikojnë tek ngroja globale dhe ndryshimi i klimës. Një drejtim i dy do të ishte përgatitja nëse përsëritet një situatë si ajo që po kalojmë tani, një pandemi. Në një botë më ideale, SBA dhe Kina do të bashkëpunonin për të na ndihmuar të përgatitemi për një gjë të tillë, tha admirali Stavridis. Nuk dihet nëse ardhmja do të sjellë bashkëpunim, konflikt apo ndonjë rrugë të mesme të negociuar me kujdes, por është e qartë se marrëdhëniet e SBA-s dhe Kinës do të kenë një ndikim të jashtëzakonshëm në botë.